këte fushat e kemi një jepërsi morale të pakrahasueshme. Në këte fushat kandidati keni zgjedh vetë. Pse do rrokullisemi në këtë mënyrë? Pse do shkelmohemi ne nga krimi dhe mafia? Pse do ikin fëmijët tanë të katërante e dheut duke patur një parajsh të vërtet toksore në Delvin dhe kudo në Shqipëri? Çfarë po ndodh me ne? Edhe u po t'isha i ri do ikja. Po, sepse mesataren e grendën në universitet nuk shkojnë dot. Shkojnë vetëm fëmijët e të pasurve. Atyre që u marrin mësues dhe të rallë pastaj të tjerët. As Suedia, as Gjermania, as Austria nuk e bëjnë këte. Çfarë do bëj ai që fiton, merr diplomën, zgjen punë? Imagjinoni ku jemi. Dhe ky thotë do marr punëtor nga India dhe familjar nga India, nga Sri Lanka dhe Bangladeshi. A ka njëri që mund thotë një gjë të tillë? Ata janë mirë se nuk votojnë. Dhe ju që votoni jeni të rrezikshëm se mund të votoni kundër tij. Ko shumë e pazakontë për ne. Na shtruan me një kohë mysafir në vende tjera ne. Sa e rriti Bozhi zotëria? E ka rrit Bozhi në 107%. E ka rrit Bozhi në 43%. Ka marrë 5 miliard euro Bozhi.